Ndërmarja shërbimeve publike aksion për mirëmbajtjen e hapësirave të gjelbëruara në qytetin e Vlorës. Punonjës të sektorit të gjelbërimit në këtë ndërmarje ka nisur prej ditës tashmë aksionin e përgjithshëm për mirëmbajtjen dhe kujdesin e hapësirave të gjelbëruara. Aksioni në fjalë është përqendruar në krasitjen e pemëve të llojeve të ndryshme. Krahasitja e pemëve e nisi fillimisht në shëtitoren Lungomare dhe më pas e shtrin në bulevardin e Vlorës, por edhe në segmente rrugore në brendësi të bllloqeve të banimit në qytet si segmenti që lidhin bulevardin me rrugën transbalkanike, por dhe në hyrje të qytetit në rrugën e re, me dhjetra pem të krasitura, pikërish në pranver, ko kur bimësia qel, sektori i gjelbërimi në ndërmarje në shërbimeve publike, i përshënduar edhe në korjen e barit në shumë pjesë të gjelbëruara të qytetit, Fokusi i punës ishte shëtitoria lungomare, si dhe pjesë a e vlorës, teksa puna e nisur ka vazhduar edhe në pjesë të tjera të gjelëbëruara në brendësi të qytetit. Puna ka vazhduar dhe në lulishtem pranë Universitetit të Vlorës, tek zona e kalit të trojës, por dhe në brendësi të blosheve të banimit. Aksion kjoj cili pritet të vazhdoj për disa dit me radhë në përkujdesjen e gjdo apsire të gjelëbërua në qytet. Kras aksionit për krasitjen e pëmve, apo korjen e barit, punoj si të ndërmanje së shërbime publike, fokusuar edhe të pastrimi teritorit të qytetit nga meturinat e shumta. Aksioni i pastrimit i përshënduar dhe në largimin e plurit, ndotje së lartë që shkaktoi reja afrikane e plurit dhe rërrës, si lidhøj e modit të rënduar në qytet një ditë më parë.